Jetimat e Ballkanit në komunën e Likovës. Gëzim për tre familje nevojtare. Do dhurohen qelësat e shtëpive të reja. Në këtë gëzim ka participu edhe komuna e Likovës. Afër meje, kryetari Erkan Arifi. Kryetar, sot përshkojmë pikëzojmë tre familje. Çka do me thonë për ju? Kjo është një ditë e veçantë për mua personalisht. Besoj që edhe për komunën e Likovës, pasi që ju jeni donator të parë që keni marrë një iniciativë komunë Likovës që të bëjmë diçka shumë të madhe për ato familje që janë me nevojë. Inshallah Zoti i ruan juve dhe gjithë donatorët që kanë kontribuar për këta tre familje për festën e Kurban Bajramit që do të gëzohen në shtëpi të reja. Atëherë na këtë gëzim përshkojmë po e ndjekim së bashku. Bamirës, Zoti kur mos ju humb, Zoti ju shpërblet. Sajt, në emër të jetimëve të Ballkanit, në emër atyre që kanë dhënë parë, për hajtë kohë shtëpia, unë kam dhënë kryetarit me dhënë qelësin, kryetari le të jap kujt do të dash djalin dash babës. Urime, faleminderit, zoti ju urime me shtëpinë, zoti ju inshallah, zoti ju bëf. Bën bismillah që le derën. Me dorën e djalit. Çka salan? Mashallah. Shumë mirë është. Mirë më ndon. Po pëlqen. Po. Ok, shofëm dhoma tjera, pa? Që kjo dhomë gjumë, një? Jo, të jam super. Në fshatin Slopçan, familja katrantarëshe e Sahit Sherifit, ky bajram pak më ndryshe, me konakun e ri. Përhaj, Sahit. Faleminderit, do t'ju urojtë. Edhe i rujtë për harësën që kanë investu. Qështë të dokë shpia? Shumë e mirë, shumë. A ke majtë i mëtë në herë që do të bosh me shpi? Jo. Kam pas gjithë nërmen që e ditë me ndrejt një shpi, po nuk kam mujtë, s'kam pas mundësi. Qëka të më thonë për Sahitin tash që e ditë që fëmijët e ti e kanë një kulë një kryu? Po kjo është shumë një... Mirë është, super. Sahit në këtë... Shpi kanë investu shumë shqiptarë. Po. Përfshija dhe komunën e Likovës. Që kështë pas me o thonë këtëve? Zoti i rujtë, Zoti i abaftë, gjenatë. Amen. Kryetar, përshëndetje. Përshëndetje, u përshëndërua. Ashtë inaugurimi e shpi së parë këtu në komunën e Likovës. Shka dhe me thonë për kryetarin? Unë si kryetari komunës, por besoj edhe për gjithë banorët e fshatit Slupçan, është një punë shumë e madhe, për arsye se të gjithë njihemi këtu. Pikë së pari përgëzoj për këtë iniciativë dhe besoj që ky aktivitet, ky program do vazhdoj edhe më të tjerë. Familjes i uroj që këtë shtëpi ta shfrytëzojnë me shëndet dhe më të mirat e kësaj bote. Ndërsa të gjithë donatorëve, Zoti ju dhashë mira dhe besoj që shoqata jetimet e Ballkanit së bashku me të gjithë bashkëpunëtorët e vetë, është bërë shembull dhe të vazhdojë më të tje. Ju faleminderit shumë. Faleminderit për ju. Ja vlen me theksu se ne me komunën e Likovës, me kryetarin Arifi, kemi memorandum bashkëpunimi, se cilën shtëpi që do ndërtojmë, do të participon edhe komuna e Likovës me shumë. Ky ishte gëzimi i kësaj dite. Ne i urojmë familjes që ta gëzon shtëpinë, ja urojmë festën e Kurban Bajramit. Gjithashtu edhe juve, gjithve që na përcillin me anë të videove tona për hajo kohë festa Kurban Bajramit. Unë Halil Kastrati, staf jetimat e Ballkanit, kryetari Arifi, familja, lusim Zotin të ju shpërblen me gjitha të mirat, se gjithmonë listat e donatorëve dalin në publikimin tonë, në faqen tonë të shoqatës për këtë familje, në postimin e kësaj familje. Na po vazhdojmë të familja radhës, janë tre familje që do të hinë në shtëpia të reja, Zoti ju shpërblef për hajtë. Faleminderit. Zoti ju shpërblef për vua.
Qështje? Mirë. Me shëndet? Përbën mirë. Mirë, mirë, fort. Ja. I fort, i fort. A u gëzove sëmë? Po. Faleminderit. A shkoj në të shpije? Shkoj në. Hadë bismillah. Hecim, hajtë. Hajtë. Baci Bajram, në emër temë edhe në emër atimi që kanë dhonë pare, për heju ku shpija. Unë i kam qëta qelësat me t'i dhonë. Unë për e për kretarit, kretarit le t'i e për kujda. Uri me baci. A pa bënë bismillah që le dhere. Hajde. Që kjo një salon, që kjo një dhomë gjumi, edhe që kjo një dhomë gjumi. Mashallah. Mirë. Mirë. A të ka pëlqy? Mirë, shumë, shumë falinderit. Okej. Në fshatin Hotel, komuna e Likovës, Bajram Sulejmani, familje gjashtantarëshe u bon me shtëpi të re. Edhe kjo familje festën e Kurban Bajrami do të gëzën në banim të ri. Baci Bajram. Kur hitëm u emocionove pak, pse? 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 Ku kam në Italië? Tash ma mirë, ma letë. Pra kjo është një mirësi e Zotit që ty ta më rini me pa djalin shpitrej. Që kështë pas mi thonë dy fjallë për ata që kanë ndimu me bo këtë shpi? Që kështë pas mi o thonë? I këllë me ndërëshme. Sa vjetë i ki bëtë së bajran? 74. Mashallah, i fort. Aha, i fort. I fort. Hemri jëtë? Sedat. Sedat. Që dhe me thonë për Sedat në ditë asodit? Shumë mirë. A ke menu në herë që ke më bo me shpi? Yes, amin. Kënë kështë falendru? Se për në rëndërëvi u e pekspari, kretarin e komunës, në gjithë ata që kanë mërë pjesë. Kretar, familja e dytë, pshati e hotër. Pasimi të shtëpia e Bacit Bajram, edhe Bajramin, festën e Kurban Bajramit e kemi shumë bapur, besoj që në gjithë ta familjarë, këtë festë dhe ta kemë dyfishume. Për arsijë se kushtet që në keni mundësu ju si shëqat, në bashkarishme të gjithë bëmirësët, janë të shkat jasë zakonshme. Dhe besoj që këta familjarë të ti shfrytëzojnë me shëndet dhe me të mirat e kësaj botë. Amen. Me ne, sët në këtë gëzim, është njëri prej donatorëve të hershëm të jetime o Balkanit, Zeni Abdullah nga Kumanova. Zeni, që do me thonë për ty të merë pjesë me një gëzim të një familje? Për mua shumë një emision një veçantë, unë e veç që kisha arru këtë jemi shumë në lejë, dhe Allah ishë për blirë gjithë ato që kanë kontribu për këtë shtëpi, edhe përshëndesë dhe kryetarën e komunës, dhe falemderoj për zemësisht, për gjithashtu edhe shtafin e jetimove të Balkanit, si shumë njën të e bo një punë të madhe. Falemderit, falemderit zëni. Kjo është familja dy që përgëzohet me shtëpi të re. Ja vlen me theksu se jetimat e Balkanit kanë një memorandum bashkëpunimi me komunën e Likovës, ku për se cilën familje që ne do të ndërtojmë shtëpi, komuna Likovës do të participon me shumën prej 2500 euro nga bugjeti i tyre. Na shumë shpresojmë dhe lusim Zotin që t'jem shkaktar dhe mos t'lam asë një nevojtar shqiptar pa shtëpi. Unë Halil Kastrati, stafi jetimat e Balkanit, kryetari, familja, Zeniu, ju përshëndesim, ju urojmë festën e Kurban Bajramit dhe lusim Zotin, të është problem me gjithat mirat, si zakonisht listët e donatorve dhe të gjeni në publikimet tona në faqen tonë Facebook për këtë familje. Vazhdojmë të familja radhës, ba mirë, Zotin, është problem, Basi Bajram, për hajnë. Oh.
Unë jam Halil Kastrati, jetima të Balkanit, pra në emërt jetima Balkanit të atyne që kanë dhonë, që të janë qelësat e shpisë. Edhe jem shumë krenarë që u bo me hi para Bajramit. Kam derim qelësat me adhonë kretarit, kretarit le të nderën këndër. Loke, bën bismillah edhe hinë mërëna. Sa bukur. Hey. Mashallah. Alhamdulillah. Mirësofshit. Mirëto. Në fshatin Mateç te Shaib Mehmeti. Shaib është me nonën që do t'a gëzën këtë shpi, e ne jem shumë krenarë që në prakt festës Kurban Bajramit Shaib dhe nona ti t'a festojnë këtë festë në shpinë e re. Shaib, që është të dokë shpia? Shumë mirë. Si ndihërë sën? Kur ma mirë. Kur njetë ma mirë. Ashtë një datë e veçantë kjo sotit për ti? Ashtë e veçantë ka ashtu një datë. Që të më thonë për një nonë me pa e vladin se ju bo shpia? Faleminderit që nona e babat kanë që të faleminderit një herë Allahin. Alhamdulillah. E tani tije, ere o gjelverin, e këtë kjallin, kanin e kanë... E kanë arifin faleminderit që keni bo këtë mirë. Allah është përblep me të mira, edhe këto zotëri që janë munu për këtë objekt, e kanë ndërtu, e Allah është përblep të krejtve. Isha Allah, qëkon puna marë që që të qëku. Amin, insha Allah. Allah i të një mukë. Amin. Kryetar, familja të rejtë për ndryshe ti vjenë prej që ti fshatë. Nështë të emocionet pak më të mëja se të familje tjerë. Sot pra në komunën tonë, është shtëpia e tretë e cila adhuron qeset nga qytjata Bëmirësi Jetimet e Balkanit. Dhe besoj që është një familje që ka pas nevoj, dhe ta shfrytëzoni me të mira. Gjithashtu ne mën fshatit tonë të faleminderojme shumë, ne mën banorëve të komunës tonë. Besoj që të gjithë donatorët të cilët e kanë dhënë atë mund, atë sakrificë, Zotit i japet mira. Faleminderit shumë. Amen. Me neve sot edhe Hoxha, një prej hoxhallarëve të fshatit, me sa kam informata e në dy xhami këtu. Hoxha Efendi, përshëndetje. Përshëndetje. Që do me thonë për ty sot të marrë shpirtin në gëzimin e kësaj familjes? Kjo, po flas tash pak për opinionin më të gjanë. Me siguri edhe para kamerave, kjo një dëshmi se popullë i shqiptarë është popull human. Mirë po ka nevoj një leadership sinqertë. E këtu në kjo kejtë, kjo punë e madhe që ka po bëhet, jo vetëm të na, po në kejtë teritorit shqiptarë që ka janë, po shqipët një sinqeritet të ju konkretisht. E sinqeriteti juve ka punë këtë që moment pas moment jemi duke ndihmu në këtë drejtim. Unë e bëjnë i duke të Zotë i madrishëm. Dënatorët Allahu të ishë përbleje. Dhe në të parë, a juve u banë që lider i popullë shqiptarët në kështë thonë. E këtu s'pokuzoj në me thonë amin, në bovë Zotë i shkaktar që gjithë dhe nevojtarit të i trokasim ndirë. Falemderit shumë, Hoxha Efendi, me neve sot një djali i ri, Riadi. Riadi jetë në Zvicër edhe është hera parë që përbërë pjesë me neve kur përdhurojmë një shtëpi. Riad, a ka Riadi emocione sëtë? Shumë emocione, faleminderit të pjuve që më mësut me morë pjesë. Këna të si e madhe, është? Zotë që përblefë, Riad. Faleminderit të pjuve ju, shumë. Na me të arën Kumanov, Kardë dhe Riadi me në ataku edhe në është bashku neves, në është nda dhe i tash edhe në ka nderu, në ka respektu, Zotë i nderof dhe e shpërbleft. Kjo është gëzimi i kësaj dite, e hisetarë të kësi gëzimi jeni ju, bëmirës të nderuar.
Na lusim Zotin të ju shpërblen me gjithat mira. Zotin ju shpërblen kryetarin për her i gatshëm në bashkëpunim për mirëqenjen e popullatës këtu që i zëtëron komuna e Likovës, faleminderit Hoxhës, faleminderit Riadit, familja Gëzoft, shtëpinë e re, unë Halil Kastrati, stafi jetimat e Balkanit, me një kalabalak mrau pa kamera, lusim Allahun Gjeleshenu të ju shpërblen me gjithat mirat. Lista donatorëve do të publikohet në faqen e shoqatës. Na po vazhdojmë për Kosovë tash. Atje na presin gëzime tjera. Po shkojmë me ja u trokit derën apo me ja u dhon qelsin e shtëpive të reja dhe disa familjeve tjera në Kosovë. Bamir Zoti kur mos ju hub. Lokë për haju koftë. Oh.